Sot kam stilur e tetën e granolës, ndiqeni. Do filloj me vajnë e ullirit. Pra duam 5 lugë gjelle. Pra duam 200 gram jart. Kryp. Një lugë çaj kanel. Përzjeni. Radhën e 4 shëra. Paralini. Bajame. Lepi. Përzjen prap. Hedhim në tavën ku do bëjmë pjekjen. Tani është gati për të pjekur. Tani që është pjekur, do e vendosim tek teli këtu që të ftohet dhe pas... Shtojmë çokoladën. Bronicë e kuqe. Gati.